Lulzimi për puthen përfundon në polici prej një postimi në Instagram. Lulzimi për puthen një ka bërë një postim në Instagram ku shkruante se ka patur të helmuar edhe në Ferizaj, nga uji, një loj si që dodhi në deçan të Kosovës. Pas kësaj deklarate, a i në shoqëruar në komisariat me akuzën e përhapjes së panikut, sepse a i bëri postimin në Instagramin e ti publik pa patur fakte. Më pas, është lënë sërish i lirë, së bashku me një person tjetër.